Partia Demokratike deklaron se qeveria gjobis në mënyrë abuzive bizneset turistike përmes një task force. Sipas deputetes demokrate Ina Zhupa, biznesa në fushën e hotelerisë që zhvillojnë aktivitetin në buzë të detit, lumenjë dhe apoliqeneve që kanë lidhje të rregullt kontrate me ujësjellës kanalizime për ujërat e zeza, ngopen me gjoba nga një task force për mosblerjen e impianteve të shtrenjta, pavarësisht se nuk ndotin ujërat. Zhupa deklaroi se task force-a e ngritur për këtë çështje nuk shikon nëse bizneset hedhin ujërat të ndotura në burimet ujore, por shikon a kanë bler impianti që kanë vendosur shteti, i cili kushton nga 20 deri në 100.000 euro në varësi të madhësisë. Gjobat variojnë nga 15 deri në 30 milion lek dhe vendosen si tituj ekzekutiv duke kërcënuar lishensat e bizneseve. Është e pa precedent se si bizneset në fushën e hotelerisë që zhvillojnë aktivitetin e tyre në buzë të detit, liçeneve apo lumenjve, që kanë një lidhje të rregullt kontrate me ujësjellës kanalizime për ujërat e zeza, mbushen me gjoba nga një task force. Kjo task force realisht nuk shikon a i hedhin këto ujra të ndotura në burime ujore, por shikon a e kanë blerë impiantin që ka vendosur shteti që duhet kenë, që kushton nga 20.000 dhe në 100.000 euro në varësi të madhësisë. Partia Demokratike dhe Shoqatat e Turizmit kërkojnë heqjen e këtyre gjobave të paligjshme mbi subjektet që janë lidhur në kolektorin kryesor të ujësjellës së kanalizimeve dhe kanë kontratë të rregullt me të. Vendosen gjoba bizneseve nga 15 milion në 30 milion lek dhe këto gjoba janë klasifikuar si tituj ekzekutiv kundër të cilave mund të ankimosh vetëm në gjykat. Mosblerja e impianteve që kërkon qeveria dhe që i ka paracaktuar qeveria të çon deri në humbjen e licencës. Gjobat e bizneseve turistike që kanë kontrata të rregullta me shtetin dhe që përdorin metoda të lishme të trajtimit të ujrave të zeza janë thjesht zhvatje dhe palishmëri. Në lokalet e bregut të jugut që nuk kanë blerë ende këtë impiant, jo vetëm që rrezikojnë gjobën, por janë të detyruar të vendosin një tabel ku shkruhet: "Ky subjekt nuk trajton ujrat e zeza."